përballojnë gjithë së bashku. Edhe besoj që i keni dëgju disa për i kritikave të opozitës, si do qoftë propozoj që ti transmitojmë në video deklarimet e tyre në mënyrë që tash në minuta të vazhdim të flasim për aspektin politik të këtij vendimi të qeverisë. Qeveria e Kosovës sot e konfirmoi sërish për atë gjithë qytetarëve të Kosovës së është e paaft për të qeverisur vendin. Kryeministri çdo ditë po dëshmon se ai dhe ministrat e tij nuk kanë asnjë ide për të zhvilluar vendin dhe për të adresuar nevojat dhe brengat e qytetarëve. Këç ka po vënë kryeministri Albin Kurti është ajo që di të bëjë më së miri e që është populizmi. Pasi u arriti çmimin e energjisë me mbi 100% qytetarëve të Kosovës dhe pasi nuk po arrin të kontrollojë rritjen enorme të çmimeve të çdo produkti elementar të shportës familjare, qeveria e nisi ditën sot me një tentim për të mashtruar sërish qytetarët e Kosovës përmes një limoshe as më shumë e as më pak në vlerën prej 100 eurosh. Ky vendim shpërfaq mungesën e çfarë do vizioni e planifikimi social e fiskal. Mungesë të vizionit për zhvillim ekonomik avangjardë e investimeve kapitale që sjellin të mira avangjarde, kjo qeveri po ju shpëndon qytetarëve lëmosh nga 100 euro vetëm për muajin prill. Pra, po ndajnë një shumë me efekt lëmoshe. Kjo qeveri është e vonuar, në fakt nuk është e vepruar fare, për të zbutur rritjen enorme të çmimeve. Ndaj, 100 euro politike nuk i mbulojnë krizat dhe as nuk ofrojnë zgjidhje ekonomike. Ne si LDK, me muaj të tërë, i kemi ofruar qeverisë zgjidhje konkrete ku përmes zvoglimit të tatimeve dhe taksave, si TVSH dhe akcizat doganore në produktet esenciale, do të zvogloheshin çmimet e këtyre produkteve si ushqimi, energjia elektrike dhe karburantët. Qeveria po i ndan 100 euro milionerit dhe 100 euro pensionerit. Qeveria e Kosovës duhet veproj si qeverie shtetit. Qytetarët kanë nevojë edhe për 1 euro, por nuk zgjidhet asnjë problem me masat që zgjasin vetëm një muaj. Është shumë e vogël, shumë prej 100 eurosh që Albin Kurti të fshihet pas pafshisë të tij për të rishikuar buxhetin që do të mundsonte zgjidhja fatmeshme të krizës financiare të qytetarëve. Pra është e vogël kjo shumë që ai të fshihet dështimin e tij për rritjen ekonomike dhe për rritjen e pagave të gjithëve në Kosovë. Punësuarit në Kosovë ka nevojë për paga të unitetshme e të përhershme dhe qeveria e vendit duhet që urgjentisht të rrish pagat për gjitha kategoritë. Qeveria duhet pra që të veprojë pavonesh me e zbrit të vëshën për artikujt ushqimor, pra të imbrojmë qytetarët e pambrojtur, si dhe të heqë takshën për pagat 9.370 euro, duhet që qysh sot të kaloj ligji për tërheqin e mjetëve të trustit, pra të paktën 15%. Të shumë disa për kritikave edhe sugjerimeve që i ka opozita të trija partit opozitore sot në pres konferenca rallë ndodhë që ndonjë vendim të provokoj këso reagime dhe të këti niveli të partive politike. Kryesisht ideja është që ju keni dhënë lëmoshë dhe s'keni planifikim as a fatmesën për zhvillim e as për politika fiskale. Komenti juaj. Po tash, si tem, këto As nuk është politik fiskale, as politik zhvillimore. Kjo është në mbështetje për qytetarë. Është politik sociale në një kohë të vështirë. Dhe këtë kanë bërë dhe shtete tjera. Ta zëmë shteti Gjerman, tash së fundë mi ka bërë, një gjatë tilë, edhe me sa mujta me pak, kishte ndamë shtetje 300 euro. Pra shteti Gjerman, me gjithë standardin që i ka, kanë ndarë një shtetje 300 euro. I ftoj gjithë shikus, të pysin familjarët e tyre në Gjermani dhe ta konfirmojnë këto. Ne si Kosovë, pra me këtë mundësi që kemi, me këtë zhvillim ekonomik që kemi pas, kemi arrit që të mbështesim qytetarët me nga 100 euro. Tash për dikë që është milioner, 100 euro mund duken lëmosh. Po për një familje që mund të ketë vështirësi financiare, për një familje që ka vështirësi financiare, 100 euro dhe mund të ja paguin disa fatura, disa borxhe. Sa po atë milionera duke ju kritikuar aty? Po tash prapë po them, ata nëse i thoj 100 euro është lëmosh, atëherë duhet shifet se me çfarë shumë atjera janë mësu. Konsideroj nëse kanë pagu shpenzime ose pushime luksoze për 8.000 euro natën,
konsideroj që normalisht 100 euro mund të duken lëmush. Sa i përket politikave zhvillimore, ne kemi pa vitin e kalum, që me këto politika zhvillimore që kemi, kemi arrit një zhvillim ekonomik, pra rritje të ekonomisë prej 10.53%. Dhe kjo konfirmohet edhe nga raportet pra të institucionit financiare ndërkombëtare. Me gjithse fillimisht, pra në fillim të vitit, kur kemi marë mandatin, parashikimet kishin qenë që rritja tje diku 4-5%. Pra na kujtohet gjithve edhe kontestimet që i bënin shpesher edhe partit opozitare, por edhe disa studio analist, që thonin që do tjetë e pa mundur të arrijet pra një rritje prej 10%, por ja që doli. Tash edhe për vitet në vijim, sa i përket politika zhvillimore, ne kemi politika zhvillimore të qarta, por kjo është politik për të mbështetë qytetarët, për të shpërnda paran e ta